Lutja. Sheikh Elbani, ish imam i Qabës, tregon historinë e tij të fëmijërisë në një konferencë në Londër. Ai vazhdon duke thënë: "Kur isha në moshë të hershme, nuk isha një djalë edhe aq i mirë, boja nga pak probleme. Por nëna ime, Allahu e bekoft, asnjëherë nuk më mallkonte. Ajo për herë thoshte: Allahu të uzoft birim dhe të bëft imam të Qabës." Dhe nuk shkoi shumë vite, unë me të vërtet u bëra imam në Qabë. Edhe nëse na hidhrojnë fëmijët tanë, le të lutemi për ta dhe jo kundër tyre. Mos të harrojmë, lutja jonë mund të bëhet shkak për shkatrimin, lumturinë apo mos lumturinë e tyre. Tek e fundit, nëse ne lutemi për ta, nuk na bën dobi as neve, as atyre. Mos bëni lutje kundër vetes. Mos bëni lutje kundër fëmijëve. Mos bëni lutje kundër shërbëtorëve. Mos bëni lutje kundër pasurisë suaj. Sepse ndodh që ato t'i bëni në kohën kur Allahu i pranon lutjet dhe ato të realizohen.